Ndarjet nuk janë kurrë të lehta, por ka njerëz që edhe pas përfundimit të një lidhjeje qëndrojnë në mendjen tuaj shumë më gjatë se të tjerët. Qoftë karizma e tyre, lidhja emocionale apo mënyra se si dashurojnë, disa shenja të zodiakut kanë aftësinë të lënë një përshtypje të fortë. Akrepi. Akrepët dashurojnë intensivisht, thellësisht dhe pa rezerva. Kur i besojnë dikujt, investojnë gjithë zemrën e tyre në marrëdhënie, prandaj marrëdhëniet me ta shpesh lënë një gjurmë të fortë emocionale. Misteri, pasioni dhe besnikëria e tyre krijojnë një ndjesi lidhje të veçantë, edhe pasi ndarja ish partnerët shpesh kujtojnë momentet e sakta në të cilët janë ndier plotësisht të parë dhe të kuptuar. Pikërisht për këtë arsye shumë veta e kanë të vështirë ta heqin akrepin nga mendja. Luani. Luanët tërheqin vëmendjen kudo që shfaqen. Ata janë të sigurt bujarë dhe duan të bëjnë partnerin e tyre të ndihet i veçantë. Në një marrëdhënie ata shpesh krijojnë kujtime të paharrueshme, të mbushura me surpriza, mbështetje dhe aventura të përbashkëta. Pas një ndarjeje shumë njerëzve u mungon energjia dhe ndjesia se kishin pranë një person që u sillte ngrohtësi dhe optimizëm në jetën e tyre të përditshme. Luanët dinë si të lënë një boshllëk që nuk është i lehtë për të mbushur. Peshqit. Peshqit njihen për butësinë, empatinë dhe pikpamjen romantike të tyre për dashurinë. Në marrëdhënie ata shpesh janë të kujdesshëm dhe të gatshëm të bëjnë shumë për të bërë partnerin e tyre të lumtur. Aftësia e tyre për të dëgjuar, kuptuar dhe për të ofruar mbështetje emocionale i bën ata partnerë që nuk harrohen lehtë. Pas një ndarjeje, shumë njerëz e kuptojnë se sa shumë u mungon ajo ndjenjë sigurie që u ofronte, shenja e peshqve. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit.